Jeta shpesh sjell stuhi, por sekreti i lumturisë është të ndërtosh qetësinë brenda vetes, që asnjë erë mos të të rrëzojë. Kur të ndalosh së krahasuari me të tjerët dhe të fillosh të jetosh sipas ritmit të shpirtit tënd, atëherë do të zbulosh se lumturia ka qenë gjithmonë aty, duke pritur të vërejsh praninë e saj. Lumturia është një gjendje e mendjes dhe e zemrës, jo një dhuratë që ta jep dikush tjetër.